Memoriali i Skënderbeut në Lezhë është kthyer në qendrën e lojës Electionville, një iniciativë ndërmarrë nga ambasada suedeze në Tiranë në bashkëpunim me delegacionin e Kombeve të Bashkuara, Bashkinë e Lezhës dhe Shoqatën Hana. Synimi i këtyre zgjedhjeve të improvisuara është të edukojë dhe të japë njohuri mbi qeverisjen vendore dhe proceset demokratike të domosdoshme për një demokraci funksionale. Ambasadorja suedis Elsa Hastad tha se ky është edicioni i tretë i këtyre zgjedhjeve dhe se nga viti në vit interesi të rinjve për të bërë pjesë i demonstrimeve është për herë më i lartë. Ajo u ndal tek roli i politikës në jetën e gjithë secilit e mbi të gjitha fushat që kanë nevojë më shumë për investim dhe vëmendje. I think that we have ever played election in. It's fantastic. All of the global leaders of the world are at the United Nations. Përfaqësues të Kombeve të Bashkuara u ndalën tek rëndësia e kësaj loje imagjinare, që ka një efekt pozitiv tek të rinjt, duke u shërbyer atyre si bazë për të hedhur më vonë edhe në politikë. These global goals and the sustainable development goals. Why Electionville triggered my interest? Well, while I was writing this New Year's resolution, one of them was like travel outside Tirana for at least. Përfaqësuese e bashkisë ishte nën kryetarja Ueda Molla, e cila vlersoi praninë e këtij aktiviteti në qytetin e Lezhës. Nëpërmjet këtij procesi, të rinjtë sot kanë mundësi të dëgjohen, dhe jo vetëm brenda vonës së tyre, të cilët nuk i dëgjon askush, por përballë një audiencë që përfshin një diplomat, përfaqësues të Kombeve të Bashkuara dhe vendimarrës lokal të funksionarës pushtetit ekzekutiv bashkian. Ndërsa të rinjtë teksa prezantuan platformat e tyre politike, theksuan rolin që duhet të ketë në shoqëri dhe në sektor të ndryshëm të jetës, çdo parti politike që udhëheq. Për mirë, janë e ardhmja e qytetit, e në të njëjtën kohë janë edhe persona që duhet kujdesen më shumë. Prandaj edhe prioriteti tonë i arshëm është pjesa e edukimit. Sepse vetë edukimi mundëson që vetë fëmijët të rriten në qytetarë të përgjegjshëm dhe qytetarët të përgjegjshëm të krijojnë një qytet të shëndetshëm. Ne besojmë që liberalizmi dhe Partia Liberale duhet të ketë në themin të saj lirinë e mendimit, barazinë e mundësi, dhe kjo është ajo çfarë ne kërkojmë dhe dëshirojmë dhe do punojmë fort për të katërviçar. Electionville zhvillohet për të tretin vit radhazi me pjesëmarrjen e të rinjve të moshave 15 deri në 20 vjeç.